U përleshën me thik për një burr e pësojnë keq dy gratë shqiptare, njëra përfundon në burg, tjetra në spital. Ja detajet. Mediat greke kanë dhënë detaje të reja në lidhje me përleshjen midis dy grave në Selanik të Greqisë. Mësohet se dy gratë e përfshira në konflikt janë me origjinë shqiptare. Ndërsa është publikuar fotoja e 27 vjeçares që goditi me thik bashkombasën e saj pasi si pas saj ajo frekuentohej me bashkëshortin e saj. Aktualisht, e lënduara e cila ka marrë dy goditje në bark dhe një në krah, ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Ndërsa gruaja tjetër pritet të dalë përpara drejtësisë greke për t'u gjykuar.